Do e bëj një dasmë në Kosovë. Luizin des atmosferën në Ferizaj. Fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, Luiz Eli është këngëtari më i kërkuar i momentit. Mbrëmjet e tij muzikore që pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri nuk kanë të ndalur. Performancat e tij janë të shumta dhe në Kosovë. Dieja i ka performuar në një diskotek në qytetin e Ferizajt, ajo çfarë bëri edhe më spektakolare mbrëmjen ishte futja e Kiarës në skenë në momentin kër Luizi po këndonte këngën që ja dedikoi asaj gjatë qëndrimit në shtëpi me ty. Gjithashtu Luizi tha se këtë mikpritje që po jep Kosova, ai ka menduar që edhe një dasëm ta bëjnë në Kosovë, një ta bëjnë në Shqipëri.